Ideea është bëhet fjalë për një ditë në grup që dogjet e partinë se lidhin Partisë Demokratike në janar vitit 2022. Unë ndyshe ka prerën që mendon që ata din çfarë bëjnë, unë besoj që janë të qartë ato që bëjnë. Domethënë, madje këtu janë të qartë gjitha palët dhe gjithë kjo është një lojë nga të dyja palët, mendojnë. Por me që edhe unë kam një dyshim te kjo, te kjo loja dy fishe. Po të qartë po qartësinë tyre. Po po, kurse ju jeni shumë më të qartë ju, juve në qetësinë tuaj, qetësinë tuaj. Ju lëvërdis ajo që bëjnë ata. Po dha ta e din që juve lëvërdis Leverdis dhe jo japin këtë favor, por e bëjnë sepse ata kanë Leverdin e vet, jo kundrejt jush, po kundrejt njëri tjetrit brenda. Domethënë ju jeni më të fituarit, ata fitojnë ndaj, domethënë secili fiton ndaj. Ata janë fituar brenda humbjes. Brenda humbjes tyre. Domethënë në këtë kuptim, po ta shohësh shumë plan, domethënë të përgjithshëm. A jep vota kjo PD-s? Besoj që jo, unë po kushdo që e ka trajtuar qetësisht të gjë, mendon që jo, as vetë ata nuk thonë që duke djegur kazan plerash apo billboarder apo qoftë partia. Ja, se këto po shikojmë pamjet, nuk e di nëse regjia ne nxjerr këto me pamjet e janarit vitit 2022. Të djegës dhe shkatrimit se listë Partisë Demokratike nga i njëti grup i cili më pas mori kontrolin e kësaj partie. Unë mendoj që këto të 8 janarit janë djegë serioze, pra domethënë këtë lloj lufte ata kishin seriozisht aty. Kurse këtë tjetër ne kanë thjesht për të prodhuar flakë artificiale, domethënë thjesht është lojë kjo e dyta. Domethënë kur dikin Partinë Socialiste ata s'kan fare asnjë nat me Partinë Socialiste, as me billboardet nuk e kanë një natin, as me qeverinë, as me asnjëri. Ata i djegin këto sepse duan t'u thonë militantëve tyre që ne po luftojmë fort, ndërkohë që s'po luftojmë fare. Domethënë, kjo është një arsye. Arsye e dytë është sepse duan të prodhojnë, pra të marrin peng, mendojun, skenën e debatit politik, duke përcaktuar temat e debatit, për të mos lënë aktor të tjerë që të jenë pjesëmarrës në debat. Duke çuar gjithë debatin tek flaka, tek mosbindja civile etj etj. Ja, për shembull, kemi dy javë tash që unë s'kam dëgjuar asnjë nga aktorët e tjerë politikë, as partitë të reja, as ku diun ato që u ndan nga partia e vjetër, që të jenë aktiv, pse? Sepse e ka zënë gjithë skenën, e ka zënë tymi flaka dhe mosbindja civile. Dhe mosbindja civile ha debat. Këtë, jo, unë biles për këtë kam një tezë tjetër që kjo s'është as mosbindje as civile. Nuk është mosbindje pikëpara sepse ai që e drejton dhe e ka iniciuar mosbindjen nuk po i bind, do të thonë nuk ka bërë mosbindje vet. Pra, Sali Berisha për të mos bërë mosbindje civile, do të fillojë nga vetja. Si fillohet nga vetja, mos ju bind gjykatës që të ka lënë në arrest shtëpi. Dil nga shtëpia, thuaj unë tashmë jam në rrugë. Sepse ti mendon që kjo gjykatë është Edi Rama ka urdhëruar gjykatën që të arrestoj ty për shkatërruar opozitën. Atëherë mos ju bind gjykatë dhe fillon nga vetja. Ai s'e ka filluar nga vetja, sepse e di që s'ka mosbindje. Është e dyta mosbindje duke bërë protesta me orar dhe me leje në polici, unë nuk më duket mosbindje, se ti ke marr leje tek autoriteti i cili nuk po i bindesh. Ke shkuar ti marrësh leje, thënë nga ora kaq deri në kaq, jo më shumë, jo më herët, unë do bëj mosbindje. Domethënë, kështu që kjo në vetvete është paradoksale, por në thelb duhet të them që e gjithë kjo nuk bëhet për të shkaktuar një problem qeverisë dhe këtu nuk fiton vota fare, pra nuk bëhet për fituar vota. Jo, përkundërsi, edhe i socialistë mërzit kur shikojnë që po i djegin shtëpinë. Por kundrazi, pra, edhe një që është i mërzit me Edi Rama, po të shohë zgjedhjet e 2021-shit, Edi Rama përdori një gjë. Sa të mërzitemi ne për tonën, ata kanë shtëpi dogjet vetëm. Në zgjedhjet e 2021-shit, Edi Rama përdori një kleçk që do ringjallet Saliu me Ilirin dhe do djegin Shqipërinë edhe një herë dhe me këtë i motivoi një pjesë të vetëve që dilnin të votonin, sepse unë besoj që Rama i ka humbur mundësinë që të prash konsumuar në pushtet dhe nuk mund të motivoj njerëz që dalin ta votojnë. Ama kur ju ekspozon njerëzve përballë, shikoj kë kemi përballë ne, ata mobilizohen dhe dalin votojnë kundër, sepse në Shqipëri votojnë. Sidomos kur i djeg shtëpi, nëse ti je në qeveri, ndoshta një socialist mërzit nuk shqetësohet. Nga aspekti elektoral, i djegin selinë e partisë vet. Nga aspekti elektoral, 6 muaj para zgjedhje. Deri më shumë, favori më shumë. Pse bëjnë këto? Sepse ata e dinë që sfitojnë. Dhe qëllimi i tyre nuk është që të fitojnë, por qëllimi i tyre është që të mbajnë ekskluzivitetin e opozitës. Pra gjithë betejë atyre është të vrasin çdo forcë të re opozitare alternative.